Ky emision mundsohet nga Podravka. Befasit e këndshme krijojnë ngrohtësirë të zemrës. Prandaj, befasoje personin e dashur me shijen e përkryer. Supat e gjelit nga Podravka. Përgatit supën, krijon ndjenjen. Se ju gjejmë shikus të dashtën, të pasion e profesion të mundësuar nga Podravka. Emision për ushimin, për artin e kulinaris. Jemi me një format të ri, me një sezon të ri të pasion e profesion në Klan Kosova. I kemi tre kandidat të ri, këtu e kemi Nasirin. E kemi edhe Fjorën. Edhe Dardanin. Fiona është duke udhëheqme, 5 pik, 3 pik i ka Dardani, edhe 1 pik në vendin e fundit është Nasiri. A shumë se diçka u t'na thonë Nasiri, pra është veç epizodi parë. Vjen edhe Armendi këtu, hajde Armend. Qëte, qëtë rije? Qëte, qëte. Qëre, hajde. Kjo prijet në këtë formë, hajde. Në thomë rejet, po? Edhe të shkute në altë, të nga. Që, qëre. Ra, e këto tjera, shumë. Ha. Ja, s-a spus mie, că vezi ce prind. Masane, kur ma dha sugjerimin kuzhinjerit që të nëmbi këshyrin, mu vetë si ide kur ma dha më pëlqej. Edhe ja vrejt, sidomos kur më ka thonë për mostard, aty me njëherë une se më pëlqen si sës, edhe ndrova menimin, edhe ke qaq i bom shpejt, qaq ke i mirë, qaq ke, do me thonë, e pajshe vetën që e fleksibil të e gatu, kështu që veç ideja ti ma dha mundësin që une me e bo qatë formën matë mirën që menoj që mu më ka pëlqy. Gati kë këtë? Po, gati, na jemi. Për marë, që Tomas i keni biftek, nuk keni qurë. Në epizodin e kalum në serie zoni vendin e tretë, se haroj mi qitë kryp. Kryp s'kish pas edhe vetë e kërkova me t'kallzu drejt. Kryp. Kryp s'kish pas heq. Pak. Mirë, ke po jo që është une kësha pas qep. Momentalisht e ka veç një pik, po këtë epizod ka shansa mu këthy edhe maj fort për me rëzu Fionën prej vendit parë. Dardan, atje e ki vendin, Dardan. O, këtu, janë këtu, mi mërë sa. Fitu e se? Gjulio, që Gjulio i busqeshur. A e fituve këta shko ku i Gjulio sa shko ku jëtë? Dëve. Dëve, a? Po, a? Bashpunimi. Normal. Bën fusi. Po, pra. Mirë, ta shkima shumë presion, se mi a fillu e para, është fështirë, se krejtë këqyrin me të mujtë, edhe nga këqyrin se juri pak me... Nuk është nërëtish me fitorja, nërëtish me që t'japi mesajë për teleshikusit, mirë. Në ato që ne bëjmë... A kështë ndryshu t'i shka për e rëskallume, ke i knaqën me shka bo në Fiona? Shumë mira. Shumë edhe pëse kjo punë si aktore ka me pas gjithmonë, po a kishë mujtë marrë me të një munë në restoran? S'ma një mëndja, po që... Ajo, o, s'ma një mëndja! Fiona e fitoj vendin e parë në epizodin e kalumë, edhe pëse u akuzu prej Dardanit që përbën hile. Jo, për kundra, zi bashkë mu së më kanë dimu. Më kanë dimu në senë shumë të emta, e bashkë ku dashë, në senë e kryesore, përsham të melmesat, te au pjek mira, diqka, bashkë atëhere u dashke me shku se unë desa mrisha diri që atë. Ta shiko, 5 pike, presioni është mi të, sidomos me recetën që e ka zgjedh Gjulio për të.
këtë epizod kanë me përgatit mish pa pjek, gjoll, biftek, tartar. Oh, okej. Okay. Unë për veti mus makona, ose s'kom dit as me hangër. Tartar du t'arrej gjim, du t'arrej gjim, du t'arrej gjim. Dëmë thënë, tartari është një farë mirë pjeket me salc. Pjeket me salc. Dëmë thënë, nuk është që... Nuk është që ne do t'a gatuem në temperaturat lartë, apo qëtë po do... Aty na duhet për t'bo një chips. Okej, okay, chips keni me bërë. Po, për shkak të kohë që... Që me tartar. E kemi, do t'a bëjmë në mikrofon. Një kohë kur kam qëndru në Francë, në Paris, tartarin e kam hongër mas me qefi. Ati e bëjshin shumë mirë, ta këshu në qyshpe bërë një. Do të shukujmë edhe në shumë. Me shumë qef keme hongër dhe këto. Shpresoj që keni me hukë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e Dardan? Që? A e mirë? Mirë për bes. A ke, patë një impuls të herën e kalu me melon lojën? E patë një notë proteste. Po, se? Për shumë që më bëha. Qëfar fredici? Votu nga bim. Do më honë, mi hapë ku ti do të ose të shëjë. Aha, mi rinumru votat. Po, okay, po. Ate pëthrasim edhe i bishin këto, ate i bish? Ate vlashko këto? Ate këto? Notë proteste, do pëthonë edhe pse kanë zonë vendin e dytë, kam jetë në opozit, Dardani. Po, se bërë a parë dhe shqy shkuma, vëdhen. A keni nëjë plan për këtë herë? Po. A keni po fshisen? Po, që shqysh? Fshisen. Kena mi fshi. Keni mi fshi? Klutna. Apo? Oke. Okay. Mirë. Edhe në shpresoj që Fiona nuk fiton këtë herë, të vëdhen që bëhet rezultati ma i barabartë, po mas i votoj vetë, kështë që nështë në mui me bo pak hile, mi unimu pak. Përshë ja, nështë mi kalzua. Ti vishë bënë në ferë, apo? Edhe ma fitoj, më shështë. Sa i drejtë. Klutna. Se këmë di që e që ka si drejtë. Më kanë thirë drejtësia në shkotë masë. Apo, a? Po. A, okej, okay, të një është të kom femër, emër femërore dhe ta kam bëhë Dardan. Po, të si këllëshakë, që këtë të Dardani i ashtu quajtur drejtësia pas epizodit par është në vendin e dytë me 3 pikë. Edhe është në pozit mirë për me dalë në vend par me recetën që ka me gatu sad, ushqimin e tij të preferum, biftekun. Biftekin nuk lyp për gjithësi shumë filozofi, se është vetë i miraj, vetë lësh kështë të. Ma bifteku si biftek. Edhe nuk lyp shumë për shtau kësova shumë, dhe nuk kem shumë vish maksimum është më pjek mirë, dhe qka për e erza me shit, edhe kesh i knash me biftekun. Ok, edhe koha tash me shku të marketi jonë, pra kandidat me njerë shkani në market, një të cë edhe të pëmët perimet tregu grup. Shpejt, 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 metë që kjo kofsh në dorë, kur kërës përdo me përgadit. Ty jep kurajo, hajde. Mirë, kept kuqe. Mirë, pikëshyra jënë të forta, a? Po. Okej. Okay. Tomatina. Çka ti lyp? Kungullesh. Lyp po, kungullesh. Mhm. Shpesa Berisha ka pasat kongën në turtulesh, e mundet shumë letë më bo kungullesh. Po më shumë, e bojnë. E bojnë. Se ti din me kënu mirë në vëtet. Po më shumë, shumë. Kungullesh, kungullesh, smake u shpirti në pesh. Smake tesh. Smake, smake, smake tesh. Dadana e krya? Pa, ti lutna. Po zotin. Unë jam të një Ue, Dardani filloj me presion, pi u bon presion, pi u bon presion, kandidat dhe tjerë. Mirë tash kandidat tonë, pra veç që ja fillun, do po vrapojnë ande, deri sa këta vrapojnë edhe janisin, mi bo para përgaditjet bashkë me mentorët, e tyre kanë drejt veç dy janë mi thirë, pra gjatë përgaditjeve tash, na shkojmë një blok të shkurtë të marketingu të ju mos haroni se pasion e profesionës gjdo javë në Klan Kosova dhe mundësohet nga Podravka. Nuk e ku menu që ku me pregishtin, me t'kallëzo drejt. Po ma shumë më bona marak, thash mos në ashtatash s'po mëj me gatu, aden. Po me t'kallëzo drejt, fillim më mëllim t'jela, aden. Se ke kogja e papritën, se nuk e preva t'u gatu, po e preva t'u e hjek një këpurdh. Edhe se dita që është qa që i mret, në faktu ne kësha pas mëri, ja kom poshë i rëvjetit. Po, s'kena i sene madhe, punën e vazhdova. O, oh, mishit për venera shumë e mirë, qaj ki qitë mishit kepa? Vështë qepë njerë, pasta e tjera. Ok, mishëm. Qëto? Qëto është të rizi, bohën këto, masanej vendoset mustarda, vendoset edhe pak vajtë.
Okej. Okay. Qumshti, do me sa minuta duhet më bëhë rizi? Kjo perfekt, o bëhet shpejt. Kjo më stanin, so qelem shel syt, kur t'je flejt. Bash. Okej, okay, edhe mustat pas ka me pasë. Kujdes me sa t'pik t'i djallë. Po, po, jo, kjo kjo pun. Mirë për shkon, stashon, edhe një minut munësh me nejtë qëtu të një nëshën postin. Djeko. Okej. Okay. Ha de këshyrim, apo po nëjse në Fiona avis Gjulio? Po, po. Fion, po prej është edhe ti. Se sa u mësova, shysh mos me prej. Sa u prej kë po prap s'po kolegu jut, kundrështari. Për një me a? Po, e prej t'i gishtin. Po mirë dhe i ka dhe nën më t'gisht atjeri ka. Me t'komës, përse i bën e sop. Sa gisht e kiti? E kini zetë dhe ti? Sa u pas një, po? Jo, alo. Okej, mirë. Fond të emisionit në shdo. Shko në një. Qëto e keni qitë mishin e blum, po, avokado. Avokado, për momentin. Më tha duhet me prej te përem, se nëse nuk prej e tem, të atërë nuk mundet as mu pjek për vjen. Edhe plus ma ndej me shtyp te për që me ndru edhe ngjyra. Edhe unë e krej qatë pun e po ata për vjen, vetëm patë me i prej krej canet edhe me i vendos me një vend. Dhe shi do t'jedhim trangullin, po? Trangu të shirë, do t'jedhim pomodori, kepën, qep njom, qep kuqe, lime, limon, oregano ose rigonin. Po, e kena rigonin e maestras, po. Dhe geta maestran, rigoni është aromatik, i freshi, nga i thati. I thati ka aromë më theksuar, pra ne përdohet i thati, dhe ka aromë më theksuar se i freshi. Se i freshi. Po. Super. Që që është mirë të përdohet i të... A këni miqit dhe Magdanos freskët? Dhe geta maestran. Po, dhe Magdanos freskët. Okej. Salat e jeshili nga duhet për... E keni gjithë pjotën matë fështirë në tete dhe është pjota ma e fështirë mi ju pëlqyë njerëzve se dë njerëz kanë probleme me mishë gjallë, se kjo është bufanisht mishë gjallë. Kjo do kalojnë proces tjetër, kështu që është i gjallë për momentit ashi, por gjithë kështu ne gatuem, për 10 minuta ne kemi gati. Do në thëmë për 10 minuta dhe është marinuar, sepse është i bluar mishë, marinuar dhe më shpet, kështu që nuk është aqë i gjallë sa... Okay. Sa mund të theme. Mirë, qashtu, veç më se përfshi edhe nëjë copë gishtit aty? Ja, ja, ja. Okay. Veç nëjë thua, maksimum. Hop, veç nëjë thuban. Ha, qajni të bukë tu? Shpera vizit dhe posta. Posta. Thanë Joni dhe shkon, tha, kër shkon në e restorani, dhe qka pëtën që makarona me pule, qështu me brime, a i thot kamareri, thot, po ti një makaran. Një makaran. Një makaran. Një makaran. Shtu. Okej, qdo jeni ti bodo më thonë shpageta? Po, këto është posta. Qashtu? Kësh biftek? Po. Këtu janë thadë më të mira, më të shyshme, perimit. Më bod? Po. Edhe im ka e bo një farë sosi. Okej, perimet veç të esharojnë publikut. Kemi speca, kemi kungulesha, kemi tomatini, edhe kemi këpurda. Po, edhe një sos baskajolla në fondë. Okej, qëfar sosi është baskajolla? E, po, është të skurja, po të tëmë. Qëtë ma vitin baskajolla? Baskajolla sësë qëtë. E qëtë për vetit, a? Jo, së që në vetit është përmesh, është e në fondë. Mirë. Bodë me këpurda, me biftek, po. A e një krejt okej? Qaj e ti bo këtu, qëtu kime qitë biftekin? Hajde ta shumë të qitë biftekin. Hajde, hajde për hajde, hajde, ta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 t
Kur ishe shata dy, diçka tu i pjek, Tarzani tu bua, tu i pasta, haj tu bua dhe rës, ash, a, ok, u kryp, qka qke? Edhe ashtu, hajt, nërë, se s'ka lidhje, se bilet parën e kom fitu, s'ka lidhje. Edhe, ok, po shumë shija e mirë u bo, ty për shija e mirë. Nuk e kesh për qëllë për të ke. Unë e kështë mishin se kam krasu ma asë në tjetër, allo. Mishë është mesh, qullat e në qëllë. Hajde, hajde, apë mund është me qu, hajde, hop. Dhe më thonë në shkëtë i bojmë perimet gati. Bravo, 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 si më kumë profesionist. Që është të? Që ollë pëtë një maj pak? Falim derit shumë. Ska përse. Në stuj që të më një mu, të pëtë një shpëma për ta bëj me hile. Masi kjilë që në të proteste. Që ta? Vesh këshëre që të amonit kohë që e pak? Këshëre... Më stani, më stani, bo. U, sa, mirë, bo. Mirë, hajde të këshërim Fiona vetë që shpë gjindet. Fiona. Fiona të këtë pjabënaj. Që, që. Okej, pas më qitë këtë cenet. Uf, tartarin, tartarin, shumë. Kështu të maru, për do kështë mas mirë, ti për të një hube epizodën e parë. Po, atë du të me mi dekoru në i kosh. Mirë për të këtë shumë. Po, këto ka perime, nuk është e ngarku me fort. Këtu ka Semp, Monstard,
Do të thonë po, ishim me mustard. Po, fenomenal. Edhe krem. Kjo është e pjekur, këtu dish edhe pak duhet me lënë muzi. Perfetto, edhe pak duhet me lënë muzi. Po. Një me përduket perfetto. Perfetto, që shfarere e mirë. Qëto e kitë paragu... Edhe po. Kjo ka i blum. Jo, po, a i nuk vynë. Se... Mu po mbynë. E, që të vynë, okej. Okay. Okay. A dënë sapën? A dënë mu... Jo. Okej. Një shampon. A e lona erë me të vetë një me... A i kipo që shkëshim këtë në liqe me një shampon, hinë mrena dhe i lonë flëk. Jo, më një mrena në bazen që të të gërmiz. Një këtë të fëk lejnë konë që shtu ishtë fës fës. 7 vetë u lojshëm. Jo, me i nëj për dhëmë. Ja, nëj. Nëj për tjetër sen hishëm. Hajde, ju e vatu pak me supa, me qaja. Kush për dënë qaj, kush për dënë supë? Hajde, te ki rendin e qaj tash. Ki qaj kamomel, ki mend. Mend. Qere? Që është, edhe që një sup dzogut, edhe një sup pulës, që edhe gota e qajit. Urdhërani. Ju tregum edhe epizodin e kaluam edhe tash, se jonë shumë e rëndësi këto, nëse punoni, nëse s'keni ko me hongër të shpia, mundeni me marrë kësi supe, se bëhet si qaj, do më thonë veç përzijet me ujtë vlumë, edhe e keni një ushqim që është i langëshëm, që është shumë më i shëndetshëm, për tubin në juj se me hongër ushqime që i hani në për sendvisa e këto sene jashtë. Me kalorit, po, edhe shikon. Krejt, me kalori, me krejt. Edhe për mbajtët gjitha. Fini mini. Një ramit dhe? Po. A jeni konfident këtëherë? Mirë për do këtë. Pjata E nasirit pak ma ka aziatikja, më do këtë që shkaj kja, po? Perim është me orez, kam e konë dy kombinime, diçka dhe me sos, edhe kënej me konë po. Dy lojt me konë. Tartarja është francez? Tartar? Steki tartar? Apo qëfar priori ka? Tartarja ka nga vëndët nordike, po të shikur okay. Si histori. Nga Skandinavet? Nga barbara që është gatuar më përpara, edhe ka rritur në atë formë të shi që është. Nga të formën që nuk pjeket fare, po veç përzijet me mesa, me mesa të ndryshme. Ok, qëfar pjate e kemi të Dardani? Që mune me karakterizu? Mish. Mish! Në më dhënë një... Biftek. Biftek. Me perime, po edhe e copa e mishit ke shumë e mirë. Shumë e perime mirë. Me posta, perime... Si keni caktun një region caktum. Në më dhënë si me tartarë dhe si me pjate në nasirit. Biftek me baska jollësës. Me? Baskajolla sos. Baskajolla sos. Qa është baskajolla sos? Baskajolla sos është bot me domatini, këpurdha, edhe në lëngë mishët. Super. Armando! Mulje, mulje! Si, si. Në serit. Orës po mëj me prit, vala janisa me ungrë patosa. Hëm, a i pasa djek, pa ka pëndukët. Pak po. Sa i me nësari ki djek? Ja, ja. Si jo në djek ta. A di që kanë këto? Kjo është... Që a i thujmë, patë ligjon i zi. Po, po, ja, ja, po, po. Okay. Nuk është mirë shumë. Mirë, gati ku janë senet. Era po vjen shumë e mirë. Era vjen fenomenal. Ja, qësaj pi vjen era shumë e mirë. Hajtë të përhajë. Do dhe i pësara. A do në pak finok? Ja, mirë është. Okej, okay, mirë. Ja, mirë është. Hajtë mirë se të koncentrum këta, apo të vynë Gjulio ty e ju? Jo dhe pak. Jo dhe pak, a? Okej. Shumë pak. Që e ti bëqë aty hudër, a? Hudër, a? Okej. A ki bëqë që do këtë finohë si instrument? Mi fry? Hajde, që tash Gjulia është ka përfundimi, mund është marrë në mindi mu. Okej. Dhe të vjenë. Që, qatë këshurim qajit të shkru me i bishën? Qaj këtë? A mi qitë vaj sosit? Mi qitë ta vetë, allo. Oke, a po a? Telefon e mikun. Hale, bishë, hajde lasë këtë. Hajde së ke, kam ko, ke, ku kam bën presion. Ku kam ati e këmishën. A mi qitë vaj sosit, ta. Në rështon? Bro, pas ka djek, pak. Pas kërë? A i ka djek, a? Dhe dhe kërë pas ka djek. Dhe dhe tjela në seri këni djek. Po, ma mi djekën, pa. A po a? Shumë i djek. Dhe këtë shumë. Medium, biftekën të mëllon medium. Super, pra. Medium që asaneja së nejë. Qëto mërë bënë edhe njerë? Bënë edhe njerë? Pa, shpejt. Shpejt. A, va. Ka dhe njerë që i ka dhjekë. Prej. Të më thonë, i bojmë edhe njerë, i qesim këto matinat, i qesim këpullat.
Leshe pas këbu. Shpejt, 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 shpejt. Mirë. E qka e ka dhejës shumë, e ka mojt gjata kombinim? E ka djekë, ka leunë në temperaturë të lartë. Masokër, masokër. Ma ove t'i kush i ka qef djekë ta. Dardoni, për shambu. Nosiri. Edhe Valoni, regjisori, pas ka qef djekë ta. Qashtu s'ko lidhe, prej e specin e koq. Unë i kom qef këngullish atë po azi, qef është një ta, ma se shumë keni qitë. Në kom është dhe. Specin e koq. Në e gishtin. Specin e koq, jena pak vën. Opa. Po këto bojnë shpejt, këngullishat, tomatinit, edhe speci koq. Aja bojnë ma shpejt se që me dojnë në. Super. Mirë, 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 që të shë? Chips parmigiano. Po. E çka keni bëu aty? Do të thonë keni marr djathin, e keni shkëlqyer. Po. A bëhet atë në furrë normalisht, por për efekt kohë ne e bëjmë edhe mikrovalë, bëhet shumë mirë. E grim imët, e ngjeshim pak, e japim ose japim në një formë që duam, mund japim në një formë pjate, në formë salcire, që mund të mbushet mëna. Ne këtu e kemi vetëm chips për edhe për krokante, edhe për dekor, edhe për shije. Prej djathit që e përdorni për me qitë mbi pasta zakonisht, si pluhur, dhe mërëni qatë pjesë e qitë një në 1 liter, edhe në mikrovall, edhe shkrijet edhe bëhet si chips. Po të fort, shumë shijet mirë. Ta shije vetëm e lënë ftofet pak, që edhe... Qëtu? A o e mirë? Po. Afro pak me kamirë vesh merirë? Qëtë? Merjen, merjen, a për vjen era? A ju klasi. Oh, ju klasi, a ju klasi, shumë era në mirë, shumë, shumë, shumë. Okej, mirë, ta lojë qëtu se mësë po bëjë najsan. Shkja shumë, edhe t'ju preva? Jo, në preva, unë o sakrifikova për këtë urqim t'ju jenë. Hajnë, në fundë hani ju. Hajtë a këshyrim shodon mishë? Që këshyre, fenomenal, për të zohësh. Ha? Ha? Shumë mirë. Ja, mos ma bërë rrëpë, kanë zëndrejë. Më në dhëmë 5 pikë për rrëptovë, afri. Fem derit. 5 pikë tja e pja ti që menë më pushim. Po, ha, ha, ha. Në dhëmë ekskluziv. Pjatat janë tashmë ofër për fundimit, pra shumë shpejti kanë kry, si me qenë profesionista edhe kandidat tonë, po për ju ndimojnë edhe mentor tonë përshini që përshkon puna shumë mirë, po tash është koha që mi ju thonë që mos me punu mo me mentor, me mitë vetë. Ani gati? Gati, veç edhe pak. Mu veç edhe pak, unë vynë sa mund zej. Kus dhvynë? Që kjo mish. Dhvynë mentorja? Jo, Armando? Jo, jo, Armando është i nëzet, kjo është struja i lesh, kjo është brava. Armando tash mund është menëshu musë pëstu, menëshu pëzitën. Gjulio, leja pionës tash. Hajde, Gjulio, se Gjulio më pëtu të me përzunë, që. Hajde, kik. Po veç më pjekë dhvynë, dajme. Okej, zdi ku e kam. Nëse... Që gjithot këzhinjerit me ikë, se pullës gjithot ishë. Si dhëtë kështë njërë? Si vinë? Ha, më kametë. Më kametë edhe një. I bish? Shime të rrë. I bish pishpije. Pishpije. Okej. Shumë bukur për dokatë. E qka i qitë është tash zest limonit ta? Lajmë, po. Atë lajmë, do më thonë limonit gjelbërt. Po se limon ka me, i pëlqen që kjo djatë Dardanit. Dardan! Yes. Urdhra. Unë e gati e krivalesk. Gjitëse. Shumë përdo këtë mirë. Shumë profesionale, bravo. A e shkojmë edhe te Nasiri, veç është dy e përgatit pjatën e ti. Po, po. Dy e servu, e ka një ku tali poshtë të pelenës. Ta shveç e pastroj, unë e kumet. Okej. Qërë para se marë të natën, këm pa andër të gatu, po zgatu isha mish kreljana që si kam delqin po, që tash mu kanë pështil krej, po me gjas kjo edhe vetë po ma kona. Okej. Kjo është... Se pares edhe nuk jeshtë... A ki përgatit në herë qështu?
me pjat plot me sana krejt. Me pjat plot po, po qit, qito jo. Mm-hmm. Do me dhe në qit specialitet, u bo mendimin e mja konsilieri Armando. Edhe menoj që, po, menoj që e ka ne. Halo se kom kry. Halo se kom kry. Në qëtë zbratin? Qita sheshe, menoj që është në ekstremir. Ok. Super. Qeta, shë e vlerësoni. Krejtë ko kemi gati. Gati për pak. Me në tërtë jënë vendosë pozitat e veta për mi provu pjatat. Edhe ju tash keni mi shërby këto. Mhm. Tri Kosovat vogla. Qipsa. Hajde Ardani, fundit me te. Aje, paske ty dhe ti. Të liutan, të liutan. Mirë shumë. Qaj ki, që të ka thoni bishi? Për mi, për mi, po thëtë. Qaj ki vetë? E kum vetë. Kur është kje për me prej, ndjasim? Për mi, tha. Se se gjeshë dhe këtu për mi e kipos, okay. Dhe se posh. Dhe më thonë, mu që kasë më ka me vla, për këtën. Mm-hmm. Vesh, vesh mja bo... Për këtën. Mm-hmm. E, pjatat, vesh kanë përfundu. Kështë që, mm-hmm, po bomi gati me i provue. Super, për shkon, të shumim pjatat finale, pra tash. Pjatat u përfundun, tash të thrasim me njerë Naserin për në prezentu pjatën e ti. Hajde, Naser. La sempre donata, la date sempre te. Okej. Okay. Tash, super. Kisha pas qef mi af spjegu, qa u bokëtë. Mas par ju më prej, ju më sakrifiku, shtu që keni parasysh. Bo. Një pik ma shumë e kipa, da. Fillemisht të zi u rizi. Mm-hmm. Mas nej, tim ta jën gatu këto perimet mm-hmm. në gjalp normal në mm-hmm. që i thujmë na në buter mm-hmm. Masanej është prej mishi i biftekut në copat hollat gjata mm-hmm. dhe është pjek në fërtere dhe me thonë me qep me mm-hmm. vajulliri me qep me këpurda shampinjona mm-hmm. edhe masanej në ndërkohë kure ka marrë pjekin e mirë kemi vendosë mi qitë mustard, edhe mas nej vaj krem. Okay. Pasë që o zi o rizi, e kemi vendosë në perime. Më thonë, e kemi perime. Po, me njerë, për shak se qërja në gjyren, mm-hmm. gjynamë së me hongërën e këta. Po. Këto si ke marinuar? Këto si janë të marinume, jo. Po. Pse? Për shak se me bu një farë balance, për shak mishit se ka shumë vaj krem, shumë ka... Ndyrë. Adën, in pak se majnë dëshmë. Se shumë me marinu vetë me vaj. Po pe di, po... Hmm. Okej. Okay. Shumë i vështirë, Gjulio, a? Po, s'ka lidhje. Po, dhe shi e vështirë du t'imi pak, ne? Hajde! Po, pra, po, që... Po, shumë, me këtë portokallin, edhe mund t'a kështë marinuar rrugullën. A, rrugullën mi qitë lëmë portokallin. Po, i e kështë marinuar... Po, po. Për mos qenë ashtu i thatë, sepse kur është i thatë, e shumë i idhët dhe t'a prish... O, pedi, pedi. Ok. Pedi. Ka po të pëlqen? Edhe në kom provu pak gjatë procesit, që jonë në përmarë direkt për këtë ujit. Vesh rizin se kom provu, ala me këqyr, qështu ka bo. Arizi. Së të të mësojmë shkronjen O. Arizi. Me mesh. Me mesh. S'kom qa poli se përshë dhe ve, apo në unë me morve? Në. Ue! E përbërshove dhe vetë vetën, a? Pak, kanë më mbërti, se dhe në shpjegru, ja gjë, zë dhe të ishe zdi me gatu, një po këtu po dojnë mirë, për shumë. Pra më dhere shumë. Mm-hmm. Pra më dhere shumë. Më zë kom të bojnë platë, se zë bërë me polë me gojë platë. Hajde, Dardan! Qa thu ti mërë dhuqë tash ata? E bëja petë bë? Apo, a? Si e si këta që duhet vëshme minimu me në tërtë. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, mirë, mundën me marrë vetë, qëta? Më shërbi vetë. Vetë e mishë. Disa në e shpegon që shë ki bo. Shpegon atë dishka për pjotën. A ki bo në e dishka t'il ma herët? E, jo, hera mm-hmm. por që këmë probu e bo biftekon. Mm-hmm. Se zakonishtë në hopë biftekon, nuk e bëj. Këmë bëhë shef me hongrë, gjithë. Biftekon, biftek, është me pasta, me pasta dhe perime. Qa pjegje ke bo biftekon? Medium. Medium? Po.
Dëmëton, që mos me hitash në ato preferencate se cilët dikush dhe donë ma rare, dikush dhe donë well done, dikush dhe donë... Shon dikush pa. Ma gjakosën e bojmë kamisi. Tek medium well është oke. Okay. Dëmën kjo, kjo është medium well. Po të medium well tashon. Oke, okay, mirë. Spagetti. Le spagetti la pesta e në falë italiano, le sosi. Jufka. E le sosi... Jufka. Bascaiolle. You know? Sosi bascaiolle? Capisco. Capisci, capisci molto okay. Bene. Grandi, signore. Grazie. Vai, vai. Sa dishte me morë të shpia? Po, lo. Yes, bën të të shpia, këto e në të emisionit. Unë po presh në të damar, se së të lonë, se më kështë. Si jem ka presh gatë. Qa po dhëtë në seri, në sej, qa po dhush? Mi provu dhe në njërën e tjetërit, po e hongra. A po dhëtë një provu? Ja, fenomenal e pas në. Më jetë me njështë me provu, provu në asit, që se ka pjek Fiona heq. Ka arru me pjek. Fiona se ka pjek kish mishin, e poshënë. Me së pa pjek të ka qitë. Jëtë godë dhe me provu, provu në. Në rëzik tonin. A e kryve? Mane, po të presë. Qa më rinë kryve? Mishin e pas shumë mirë. Mishin edhe shpagetë. Pas ka herë që më ndyrë lujtë, ama më shohë bukën e ka mërzi. Okay. Që njëri a kodi që ka me mu, se mu kap të i njëra, Allah. Allah këtë remishin, dhe i këqit pasta për shumë i njërë. Që remishin lësh, lej pasta. Të këtë mu jetu janë, veç me zbëgëru vijatën, kërë e ko biftejku se këqyrë kërkësh. Lish në i këllerë, që ti vegetarian, ta është bërë ne? Shumë i ndyrë. Pas dhe në ty. Uf, shumë gjallë, kryu që kemi Shkojmë e edhe Fiona. Po më gjelëzojnë, alo, pa e pru. Se është biftek tartar, steak tartar, që do më thonë është mish i po pjekun, i gjall, i marinum, me... S'pi pëlqen, s'pi pëlqen. Salata. Salat, zbër më shtu me salatin, që unë e mora një copë. Okej. Okay. Atër me përmu të... Hajde, hajde këtu. Po e ko, që po vjen me ta shok këto, që po të ta dojnë... Sko lidhje, sko lidhje, hajde. Që mene qëtë qipsin me qëtë pjesë, që të ta dojnë. Ja, shumë, shumë. Që, që, shtu. Të shë. Vëlla mirë po më pëlqenë. Nuk për të pëlqen, apo të pëlqen? Po më pëlqen. Ja, yeah, shumë mire pas ka bo. Sko Libi, a që thash vidhon e kërkoj. Ja, mirë, mirë, shumë, unë pëlqej. Bravo. Unë për vidi për herës pare kërkova. Kështu që ke diçka super e re. Edhe naj si shije me mësu edhe njerëzit pak tën me ditë me boni një qësë recepte që nuk e bojmë na zakonisht. Na zakonisht unë si të më thë dikush për mesh, për biftak, si të mos me një arë është pjekje, edhe qika që edhe me qika me servu, that's it. Po jo tartarës, vjen shprejhe. Na e kemi marë biftekun, e kemi prej shumë emt. Edhe gjithë shka tjetër që ka janë shumë ekstreme. Do po si mishi blum. Po, që është. Është mishi, është langu i limonit, është ka trangu i turshit, po. Ka domatina, ka qept kuqe, Avokado ka, po. Ka krep, biber, hudër ka... Oregano. Po, se s'pon kujton krejt, okej. Okay. Qa mi o thonë shikuzve tonë në shpe që friksohen për i mishit gjallë? Normalisht nuk duhet me o frikso, sepse në moment që ti jep një marinim, po? I fut aciditet, si që është trangu të shi që ka aciditet, si që është limoni, si që është lajmi, çdo produkt që ka pomodori, okay. Atëherë nuk është e frikshme, sepse okay. Ajo marinohet, u bë, edhe mikrobet që gjenden tek mishi fillojnë edhe digjen nga aciditeti. Kush e ka an kod shaq? Po vullai për shëndcoj. Po fol për tartar steak, në përgjithësi, për shikues tonë. Mos u vaz, mos u vaz. Faleminderit shumë. Mundeni tash me shumë studion se kemi me vendos me antart. Me mentor ton kemi me vendos. Okej. Mundeni me dal prej studios? Edhe. Okej. Shkul. I besh. Ja filloj me pjatën e parë, e patëm të Nasirit. Të Nasirit. Ke steak në sopa më të vogla me semf. Shija ke mirë preferë, e Nasirit ke preferë. Mirë, ta përqy. Po. Okej. Shumë. Gjulio? Në seri, mishin e kështë gëtu mirë, perimet nuk i kështë gëtuar shumë dhe kjo është një gjë e mirë,
pilafin normalisht ishte normale. Super. Do më nasë si zirë shumë dhe asë i pazirë. Okej. Okay. Në gjithësi ishte mirë. Mirë shumë? Nuk ishte keqë. A kështë bon ajsan më ndryshë të nasire e ka realizu që është kime ndu ti? Okej. Okay. Shkojmë pra me pjatën e dytë, me njerë përvazhdojmë te pjatat, që apë dhush për pjatën e Dardanit? Mirë shumë. Mm-hmm. Po, asta është të zime e taman. Po? Dente nuk është ashtu të lëqaftë. Mishi pak është normale ka naj dere, bo, e është e ka mërë ato pak, po... Po, se kogja kemi kuq këtu, dhe më thonë. Po, kena kuq, po është... Mesin... Një pjesë është. Nuk ka qenë një trajqë. Jo, jo. Ishte shumë sasi, aty kështë shumë sasi dhe ka pjesa. Okej. Edhe normalisht, normal desia, nuk, nuk, edhe, edhe forma që ka biftegu, mund, nga fundi përshë mund bëtë well done, mes mund bëtë medium. Masi është i madhë dhe prek dhe kënë njërës. Mirë që duhet me gjithë një samë simetrike. Tjetë, okay. Do mund biftegu të përpichet, në qofë se tjetë në ashtu të klotë, duhet me qenë simetrike, duhet tjetë okay. E njësoj e një, nga gjitha kratë. Që të pichet normalisht nga gjitha kratë njësoj. Mirë shumë. Flasim tash për pjatën e Fionës. I besh? Do të më parë shumë liman ko. Okej. Okay. Pak i hopë gëshina, bëdën aty në tjera, limone, pak marë okay. Shumë. A, e desha! E desha, zë tu i qitë, e po ata, nështë ta ke bëllë, po të hajtë dhe pak. Nështë ta delë ma e mirë, po nejse, okej. Okay. E desha. Qëta e pas në ditë, bile. Po kështë mirë është. Okej. Okay. Tartar, kjo tartarë që të mojë. Farbend? Mirë është, Bile edhe që e cekëm që di kena diçka që mujna me angër mishën edhe është marinum po, edhe është një diçka me thyja. Po, s'kem nevoj gjithmon me shtim po, furës e në fërtejre ose... Edhe është diçka një risinit me okay. Përgjësirë mishën. Këto ishën pra mendimet e mentorve tonë për pjatat e nxënësve tyre edhe të kundër kandidatëve. E tashna do të vendosim se kush e fiton edhe epizodin e dytë sezonit 4 të Pasion e Profesion. Deri sa i shojmë dhe reklama, mos harroni që Pasion e Profesion mundësohet nga Podravka. Shkojmë një blog të shkurtër të marketingut. U kthyem në studion e Pasion e Profesion për epizodin e dytë. Jemi në përfundim të epizodit të dytë sezonit 4-të me një format të ri, me kandidat të ri. Këtu e kemi Naserin. Tash është e prit vendimin e juris. Bashkë me Fionën. Ma i mire. Okej. Ti edin? Po. I sa ti je? Jemi pari me regula, ku më dishëm kënë që ty. Tardari ka po not proteste për epizodin e kalumë. Momentarisht rezultati është kështu, do më thënë 5 pik i ka Fiona, 3 pik në vend 2 i ka prej pas epizodit parë, do më thënë kalumë, i ka Tardari, kurse 1 pik në vend fundit është Naseri. Po, këtë herë, vendin e 3 e ka... Tardari. Okej. Qyri për veni të redhë, nuk ka lëgjik me kon veni të redhë, vla. Me qatë mesh, me qatë biftek, nuk e meritej. Qëke është? Kjo është pra vendimi, i jon, kurse fitues i këti epizodi është... Nëse, e mirë. Lajë kom pregjistë. Okej, okay, fitu si këti epizodi është Naseri. Ka dhe Naser këto, se si jemë su me orë të mesi. Kjo në dush me shkuni, me hapë më rohë pa. Jasë më shkë e shë. Hadi për hajë. Kam derit. Qështu, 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 qështu. E mura venin e dytë, po prap jam 8 pikë, shu që prap jam vendin e parë. Shtu nuk e lëshoj, nuk e lëshoj zhen shreje. Shu që të shon epizodet e tjera, ta shko më forcu ma shumë. Edhe me kujdes me limonin e qëto gabimet e vogla. Shumë ju faleminderit. Po? Po më pëlqen korrekcia juaj në këtë pjesë dytë. Korrekcia? Korrekcia në pjesë dytë, thash. Faleminderit shumë. Edhe përfundimisht edhe mu më ka pëlqy shumë. E falenderoj. Gjithve juve, po së mos Armando. Si që ka një shpeku me bu? Qëro, një kalzova në fillim, në misionin e parë, që në fillim unë jëmë pak ma e kom fështirësin në të parë, do me thonë kur të fillaj. Po kalzova që ka fundi jëmë ma e rezikshëm, po ju e patë edhe vetë në dyjëtën kesh fitus. Kam një farë motivit që ditëshëm, po menoj që hera vitira kome qenë halja, halja ma e mirë. Një me kjo pasjen, nuk e di ku që e kalon e me vishë, një me pasjen kjo punë.
Unë gëzohna, unë gëzohna si për 5 euro, si për 5 milion. 5 milion. Nëse gëzohna njëjtë, po është shumë rrita. Po, mirë, po. Tashmë rezultati është kështu. Do më thonë, në pozitë parë, endë është Fiona me 8 pikë momentalisht. Me 8 pikë është në pozitë parë, që me ditë ku jemë. Tash në vend dytë ka dalë, pej tretit në dytën ka dalë Nasiri me 6 pikë, kurse në pozitën e tretë, po vetëm 2 pikë më pas, është Dardani me 4. Po, jo së vlo kam marrë vegetarian, me provu mishin. S'kam fajën e vlo, që e refuzë njësë biftekë. Mirë, me shkrim anketat. Në zyre 14. Kështë epizod i dyti pasione profesion, faleminderit shumë që ishit me ne, faleminderit kandidat, faleminderit shumë edhe juristë tonë, faleminderit edhe juve që na përcollët edhe do të na përcjellni edhe javën e ardhshme, çdo javë në Klan Kosova, pasione profesion mundësuar nga Podra Vaka. Ditën e mirë, anatën e mirë. Në epizodin e tretë, definitivisht nëse du më rejtë në gorë, nuk bëmë kohë në asë venit dytë, asë venit i tretë, kështë që kome liftu shumë rep për venit e parë. Edhe, po kam qefë një bo kejtë të ndorët që ju veç për shrijin temë. Në më thonë, unë kam qefë më shumë të shia, nuk jepi shumë rëndësi sa është healthy, sa është, a pëtën, a ka shumë kalori, a s'ka shumë kalori. Kështë që po getë të tretë, a du të menu shumë qitë pjesë që pjotën e pas ma ofër kriterëve për me marrë venit e parë. Edhe, Julian, me mujtë. Pyemision mundësohet nga Podravka.